Organet komunale të Klinës më njëherë pas raportimit të kallëzo.com për deponit ilegale të mbeturinave në të ashtu quajtur parku i qytetit reaguan ditën e premte duke bërë largimin e tyre. Drejtori i drejtorisë së inspektoratit në komunën e Klinës, Kol Prenaj, tha për kallëzo.com përmes telefonit se mbeturinat janë larguar më 20 maj, dy ditë pasi që kallëzo.com kishte raportuar për prezencën e tyre. Prenaj theksoj se drejtoria e inspektoratit i kishte larguar mbeturinat në bashkëpunim me kompaninë rajonale të pastrimit ambienti. Mirë po, ky largim siç duket nuk është bërë plotësisht dhe në mënyrën e duhur. Kjo për faktin se mbeturinat janë larguar vetëm në pjesën hyrëse të parkut, ndërsa në brendin dhe në fundin e tij gjendja vazhdon të jetë e njëjtë. Sipas Skënder Mërturit, asamblesë i vendvendosjes në kuvendin komunal në Klin, ky largim i mbeturinave është bërë në mënyrë sipërfaqësore. Sipas Mërturit, komuna më shumë është shqetësuar nga mediat dhe opinioni publik se sa në zgjidhjen e vërtetë të problemeve. Jën punë shkeleshka që frekuentuar ose për mu vrejt për kamerës që gjonja që i kena bon ose gjonja që i kena kry punë të ashtu si shdohet. Në anën tjetër, Tahir Morina, menaxher i kompanisë së pastrimit ambienti, thekson se parku është pastruar i gjithi, mirë po si pas ti, qytetarët e pandërgjeshëm janë për kujdesur të vazhdojnë avazin e ndotjes. Të premte ato e kemi hek mëna dite, mirë po mëna një ore, kanë hodhë qytetarët pandërgjeshëm, kanë hodhë material dërtimuar. Të kajtë të janë material dërtimuar, nuk është material i ambistrijës. Morina i revoltuar thekson se kjo është hera e fundit që kompania ambienti i kryen favor komunës për heqjen e mbeturinave pa u paguar paraprakisht. Janë të armën pa pagu lekin s'ka kur gjë. To të adin mirë jo kryetari, po që duke të të mirë se na. Me disë kryetari të sërën e ka inspektorat komunal edhe drije për shumë blike.